Por me kon njëri, kur tush njëri ju i sinqert, ko bereqet edhe në tregetin e ti, edhe në punën e ti, edhe në biznisin e ti, ko bereqet, nëse është i sinqert, nëse është i sinqert, nuk ko bereqet në tonë. Dhe, kjo është problemi madha, po? Edhe argument për këto hadithi që transmeton Imam Buhariu dhe Imam Muslimi që vjen prej Hakim ibn Hizami, thotë se, ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, el bayani bil khiyar ma lam yatafarraqa. Dy, kur bojnë dy persona tregëti, janë në zgjedhje. Kur e bojnë marrveshjen, sot ma shet që sen, e zgotin dorën, edhe e shet ose e blen. E janë, e kanë në zgjedhjen, e kanë mundësin me zgjedh dhe me Europi shman, dhe i riso janë me një vend. Tamam? E ban një tregti medikan, edhe i the sot ma shet son, dhe të erë. Edhe e blen. Mi po hale, pa e ndru venin ti qatu, pa e ndru venin, ja, pebi pishman, ki të drejt që shtu me i ro pishman, dhe tha pejgamberi këtu, fe in sadaka, wa bejjena burike lehuma fi bejjihima, e nësë janë të sinqert, e në të furë për sinceritet, në pu, e nësë janë të sinqert, ku ta shetë senit të qërë, une senin po ta shetë, ke qka di, për që të sen, për që të kjerë, kërejt qka di e ko që të defekt, që të behonë, që të nja ka dhenë këtë defektet e kjerit, edhe nuk më shifë kur gjo. Nëse është i sinqert në ato që po ta shet, atëherë Allahu ka melshu bereqet në shitjen e ti dhe në blerjen e ti. E nëse nuk është i sinqert, e që shetë që pjesa e dytë ka shumë në kuhën e sotit, që s'ti ka dhe në defektet e ati kerit, apo trakturit, në fshat, ose sen e tjerë kër i blenë s'ti ka dhe në shumë defektet, disa t'i ka dhe në djetra tjera nuk t'i ka dhe në, nuk ka bereqet. Pasaj edhe që ditësh, ose ai vetë që ditet, kur të që ulloj be e shita, be që ka qëmi erë e shita, që të sen, po se di be si posh hajra ty në pareve kur gjo, si ke po hajtë, si ke në qenë pa bereqet, për shak si ke po dalaver, si e kon i sinqet në shitjen tonë, kër e ke shit, nësa pejgamberi, po tëtë, e nëse i sinqet, kur ta shet që ka dza krejt, ju përshamë, pëzom, e shet një thes grun, edhe thu gruni është mirë fërt, ka mesi, një është i presht, ama se kalëzë, e din që është i presht, nëse se din, shka tjetër, ama e din që është i presht dhe se kalëzë, s'ki bereqet, e shet përshamë, edhe trekti janë hini kështu në përgjithsi.